Në janar të vitit 1992, presidenti i fundit komunist, Ramiz Alia, pranon propozimin e një grupi intelektualësh të qytetit të Durrësit për t'i dhënë titullin skulptori merituar, profesorit aso kohe 76 vjeçar, Sabri Tucci. Por në ceremoninë e dorëzimit, që u zhvillua rreth një muaj më pas, pranë torrës veneciane, siç e njohin dursakët, ku pjesëmarrja ishte shumë e madhe, vetë skulptori Sabri Tucci nuk mundi të merrte pjesë. Ai kishte mbyllur sytë në 19 janar 1992, pak ditë pasi ishte njoftuar për vlerësimin. Sipas amanetit të tij, trupi u përcoll për në qytetin e Krujës, ku Sabriu kishte lindur. Në sytë të gjithëve ai shkoi në paqe. Madje disa thonë se deri në momentet e fundit buzëqeshi. Ishte një buzëqeshje trisht, pas të cilës fshihej një jetë e vështirë, e shënjuar nga një tragjedi e madhe. Por kush ishte Sabri Tucci? Si u përmbys jeta e tij pas dënimit të bashkëshortes? Për çfarë akuzonin autoritetet komuniste të kohës? Kjo histori përmbledh në vetvete dhimbjen, por edhe rezistencën e njeriu që e donte jetën dhe e skaliti atë në gur. Në vitin 1916, në qytetin e Krujës, në këtë shtëpi që ka ndryshuar shumë prej asaj kohe, lindi Sabriu, djali i tretë i familjes. Babai i tij ishte tregtar në pazarin e vjetër të Tiranës dhe që në vitet e para i kushtoi një vëmendje të veçantë shkollimit të djalit më të vogël. Sabriu vitet e para të shkollimit i mori në Kruj, për të vjuar më pas në Tiranë, ku u regjistrua në shkollën më të mirë të kohës, Harry Fultz. Pikërisht këtu, në degën e vizatimit teknik, pati fatin të ketë mësues dy emra të mëdhenj, Odise Paskali dhe Abdurahim Buza, të cilët me sa duket, duke parë talentin e tij, i injektuan pasionin për skulpturën. Pak vite më pas, ëndrrën e tij për të bërë skulptor, Sabri Tucci e vjoj në Itali, në Akademinë e famshme të arteve të bukura, në Rom. Pikërisht këtu, në Rom, do të njihet me një vajzë të bukur italiane, të quajtur Maria. Të gjithë ata që i kanë njohur nga pranë dhe kanë dëgjuar rrëfimet e tyre, tregojnë se ishte dashuri me shikim të parë. Babai dhe nëna ime janë njohur në 41-shin, ku babai im ishte student në Akademinë e Arteve në Rom dhe mamaja bënte herë pas here modele për Akademinë e Arteve. Dhe aty janë njohur dhe janë dashuruar. Në fundin e viteve 30 dhe në fillimin e atyre 40, Sabriu nuk ishte i vetmi student shqiptar në Akademinë e Arteve të Bukura në Rom. Veçti edhe Andrea Mano e Kristina Hoshi ndiqnin studimet në degën e skulpturës. Të tre krijuan një miqësi të fortë dhe shpeshherë punonin të njëjtat modele, edhe pse gjithsecili prej tyre ruante këndvështrimin e tij. Kështu ata realizuan për një detyrë kursi edhe portretin e Marijës, të cilën Sabriu e pëlqente. Dhe vepra e tij ishte një formë shumë e mirë për t'i shprehur simpatinë vajzës së re italiane. Babai
bëri skulptur në Alçi, portretin e mamit, ku atje shpreh gjithë dashuria, shpreh gjithë adhurimin që babai im kishte krahas mamit. Ai që ka parë atë, si thuash, portret femre në psikologji, po edhe në punimin artistik të saj, mund ta krahasoj pa frikë me atë të Berninit, Konstanca Bonarellin. Nuk ka asnjë ndryshim, kaj talent kishte, po e bukura ishte se ndryshimi që këtu, që ai u dashurua pas Marijes, dhe Maria sakrifikoi gjithçka për të ardhur mbas të dashurit saj. Djali i pashëm shqiptar dhe vajza e bukur italiane u dashuruan me njëri tjetrin. Madje aq e fortë ishte kjo ndjenjë, sa shumë shpejt ata u bën prindër, dhe në 1943-shin, pas mbarimit të studimeve, Sabriu vendosi të udhëtonte drejt Krujës për të njohur me prindrit familjen e tij të re. Ishin kohët e turbullta të luftës së dytë botërore. Marroi studimet dhe erdhi në Shqipëri me idenë të njifte prindrit e vet me Marien, edhe me Haxhiun dhe t'ikte për në Australi, paktën e kam nga goja ti një gjithë t'ilë. Por që, për fat keq, lufta i blokoi këtu. Ato u blokuan dhe nuk mund t'lëviznin. Ajt më tepër që t'kthejshin në Itali, ajt më tepër kur Gjermani ishte prishur me Italin, me Mussolinin, edhe në bishte gjithë italianë. Edhe i arreston të ose internon të. Në 8 shtator të vitit 1943, në mesin e luftës së dytë botërore, Italia shpalli kapitullimin, duke vendosur tërheqjen e trupave të saj nga zonat e pushtuara, përfshirë Shqipërinë. Entuziazmi i ushtarëve të thjeshtë italian, që tashmë do të mund të ktheheshin në adheun e tyre, ja la vendin paqartësisë për organizimin e të gjithë këtij procesi, që përfshinte sipas ekspertëve deri në 120.000 ushtarë. Si do të reagonin aleatët e tyre të dikurshëm, Gjermanët, që ishin në ardhje? Në fakt, urdhri Hitlerit qëndroi i prerë. Ai kërkoi nga ushtria e tij naziste ndëshkimin e të gjithë atyre që i konsideroi si tradhtar të luftës. Kjo është arsyeja që ndaj italianëve, ushtarak ose jo, nisi një përndjekje e fortë në të gjithë Shqipërinë, ku nuk urseheshin as civilët. Mamin e detyrun e veshën me dimiqe, e veshën me robet popullore tona që mos të njifshin që ishe italiane. E ruan të familja nga agresioni nazist. Ndërsa një nga vlezri doli partizan, edhe vetë Sabriu u përfshi plotësisht në lëvizjen antifashiste të kohës në zonën e Krujës. Maria qëndronte më së shumti e mbyllur në shtëpi, që autoritetet gjermane të mos informoheshin se ajo ishte italiane. Madje sipas të dhënave, edhe emrin ja ndryshuan nga Maria në Mereme. Në qytetin e Krujës lindi edhe fëmia i tyre i dytë, një vajzë të cilën e kurorzuan me emrin Vojsava, njëjtë si nëna e Skënderbeut. Masi pasaj u shliru nga nazistët, erdi komunizmi e u bloku rrugët. Kështu që mamaja nuk mund të dikte dot më nga Shqipëria për me ikur në Itali. Atere, që ndolli? Ndolli që babi ndeti ja 2 vjetë atje në Kruj, po kuptohet Kruja ishte një qytet i vogël. U transferua në Durrës, me që Durrësi kishte më apsir. Nga i moment, jeta e Sabriut, bashortes së tij italiane Marijes dhe dy fëmijëve,
u lidh fort me Durrësin. Në vitet e para të pas luftës, ai punoi si mësues vizatimi e më pas i gjuhës angleze në disa prej gjimnazeve të qytetit. Nga krau tjetër, ju përkushtua plotësisht pasionit të tij të madh, skulpturës, duke hapur në 1946 një kurs për piktor e skulptor të rinë në qytet. Kishte ardhur nga Kruja, punoi edhe me rininë këtu, pastaj hyni u ngranu si mësues, edhe njëkohësisht u njoh si skulptor në Durrës, edhe fjedoj, kishte studion dhe drejtohet edhe kursin e palatit në lidhje me vizatimin, me skulpturën, me shto. 5 fëmijë të tjerë, një djalë e 4 vajza, lindën në Durrës. Sabri Tucci u njoh shumë shpejt në qytet dhe studio e tij u kthye në një pikë të rëndësishme, ku jo thjesht morën jetë shumë vepra arti, por edhe u kultivua një brezë ri me skulptor e piktor. Ai u bë pjesë kryesisë në lidhjen e shkrimtarëve dhe artistëve të Durrësit dhe së bashku me një tjetër intelektual të njohur, Vangel Toçin, në vitet 60 ishte ndër iniciatorët e hapjes së galerisë së arteve në qytet. Si fëmi, bënim kalamerë, bënim figurat të ndryshme, dhe unë bëra një sirenë, gjysëm vajzë, gjysëm peshkë, një gjë që e kishim dëgjuar në përpralla, por që se kishim parë në njëherë, nuk di se që mund të kemë bërë, aty kalonë vajzë e Sabri Tucit, Teuta. Edhe më thotë, me qënë se një fesh pak me prindrit e mi, qënë ke djalet i talentuar, do të qoj tek baba im që është profesor i skulpturës. Unë se dinja asë qishte skulptura dhe asë qishte profesor, se ne në shkollë ishim suar të thoshim zyshe dhe zotni. Me profesorin jam njohë rrëth viteve 1960. Në njohë komplet rastësia, profesori në jep të gjuhën në angleze. Një moment të i po shpjegonte, unë po meresha me një shkumës edhe po gdhenësha si të ashtje majmënda dhe figurën e Konstantin Kristoforidit. Edhe i berdi ma patë edhe unë të doa të më qefë kuptohet se profesori kishte tjetër autoritet atërë, kura i me dashër mirësi më të madhe mone e patë edhe ma thore të pësimit do të më takosh një qikë mu, tha. Dhe kështu filloj edhe karriera ime artistike, që ose mund të themi kështu. Ishi burrë i fortë, këthente fortë, por me një humor të jashtëzakonshëm. Pra një forci, ti shikosh e duart e ti, ndu shumë forta edhe. Edhe një herë bënte kështu, për këtë muskët. Ai vite nga Kruja, nga veni Guri, këthente Gurin shumë mirë, mundën e ndjente Gurin. Pjellet ma i men, kur maronëshim punë në darkat e përsishim në nxansit dhe këtu. Edhe që fyrët atit s'kan të marume, imitimet që i botë e di njerëzve, që të tëmë? Sabrio ishi lindur për të Gdhenë Gori. Ishi lindur, no? Pak ka skuptor që Gdhenë Gori, që Gdhenë, për qa Gori qajnë, pashpunat, Gdhenë Gori të nxersh vlerë ata, që është mund. Si njeri ka qeni shkëllqyshëm. Edhe pikërisht, unë atë kam çmu në mardhanjet me te. Ai ishte një njëri i hapët, i humorit, bëshim shaka. Ai punon të vetë skulpturë, ne nishim punën që bënd të ai, edhe atë akumuloshim të lana mi skulpturën mi këshu. Profesori ishte një burë i rallë që për nga cilësit si burë. Ishte tepër një thjesht, me një humor brillant, imitonte me një imitacion të bukur, një batuta gji i shkëllqyër, që në mante me humor dhe me gjallëri tërë në zënësit që kishte për rreth në atë akademinë e famshme që kishim neve në atë kohë, e cila ishte studio e këti profesorit. Atëre, në 62-shin, u hap një ekspozit në Tiranë, në cilën ishit byroja politike atere. Kishe, me fjallë, mami kishe 50 vjetë që nuk kishe shku në Itali.
Atëherë, babi flet me një tashoj ishte sekretari i këshilltari i Emberodës, o nuk e di si kanë qenë ato atëherë. Edhe i thot, kam gruan italiane që ka 20 vjetë që nuk shkon me pa prindët. Prindët janë në mosh edhe do kishim dëshirë që të shkon të t'i shifte. Autoritetet pranuan që Maria, 20 vjetë pas mbërritjes në Shqipëri, të u thonte drejt Italisë për të vizituar prindrit, por duke e kushtëzuar që të merrte me vete vetëm 2 nga 7 fëmijët e saj. Kjo ishte një formë për të siguruar se ajo do të kthehej sërish në Shqipëri. Por kuptohet, mama ime bërë gjitha të sakrifis në atë moshë të re që erdi nga Italia dhe erdi në Shqipëri. A si shkon të menja që të kthesh në Itali e të mbetesh në Itali, a që më tepër që kishe 5.000. Kështu që në 62-shin, unë që isha fëmija më e vogël edhe motra, shkum në Itali bashkë me mamin dhe ndejton 3 muaj. Edhe u këthyr. Me këthimin e Marias ka Italia, gjithçka vjoj normalisht. Ma dje në vitin 1964, Sabri Tucci mori pjesë në Bienale në Aleksandrisë në Egjipt. Krajmërave të mëdhenjë, si Guri Madhi, Wilson Kilica, Zef Shoshi, Salish Jaku, Mumtaz Drami, Nejmedin Zajmi e personalitetet të tjera nga Shqipëria. Në këta aktiviteta ju përfajsua me veprën që me sa duke donte e ndjente më shumë, gruan që paraqiste bashkëshorten e ti italiane, Marian. Vepra e realizuar në mermer të bardh u vlerësua nga organizatorët me një çmim të veçantë. Vitet 60 janë ndër më rezultativet për punën e profesorit Sabri Tucci. Vepra të shumta të tij, si ajo kushtuar aktorit Aleksandër Mojsiu, vepra Marinari, Selam Musaj, Studentja, ajo kushtuar Adem Rekës, po kështu një ndër prijësve të periudhës së Skënderbeut, Vrana Konti, janë vetëm disa prej punimeve që skulptori realizoi në këtë hapësirë kohore. Por teksa talenti i jashtëzakonshëm i tij, po derdhej në një numër kaq të madh veprash, gjërat shumë shpejt ndryshuan. E pastaj mami shkonte dhe dikur ka pasën dega mrençme, tash nuk e di se si quhet. Edhe i thonte, dua të shkoj të shoh familjen, të shkonte prapë, se kuptohet, çdo vit që ikte, gjyshrit të bëheshin më pleqë. Ato thoshin, jo, dhe ta shofim, do ta bëjmë, jo, këte jo ande, kur në 69-ën për asaj, aty ndodhi të merri për familjen tonë, u këthy komplet jeta. Pikërisht në këtë vit, për Sabri Tucin, jeta përmbyset plotësisht. Bashkëshortja e tij Maria arrestohet. Autoritetet e kohës e akuzojnë si agjente italiane. Por, çfarë përfshin dosja e saj hetimore? Mbi Marian asë kohë 50 vjeç, rëndojnë 3 akuza. Agentur,
agitacione propagandë dhe kontrabandë. Për disa muaj, ajo mbahet në hetuesi dhe në 31 tetor 1969 përballet me vendimin e gjykatës së rrethit Durrës. Ajo ka vjellë vrerë për gjendje në Shqipëri, duke lavdëruar sistemin kapitalist italian. Është prehur me keqardhje, siç edhe pranoi gjatë gjykimit për vrasjen e kreut të imperializmit amerikan Kennedy. E pandehura Marie Tucci, e brumosur nga ideologjia fashiste, kur ajo kishte studiuar para ardhjes me martesë në Shqipëri, nuk mund të shikonte realitetin e vendit ton dhe ndryshimet e mëdha që ka bërë Shqipëria. Ata pasi të zhdrugonin mirë atje, të bëni presionin nga më të çuditshmit, si s'do pranoja ato i thoshin. Unë përmënda Solzhenitsinin, e thot, a i kollaj që flisë një, thot, në për tavolina duke pirë kafe, thot. Po tjerin kushtet e atyre e shikoni që do pranoni dhe po jo. Po, unë e kam njohë një grua e tjesh për shtepjake, ku deshe për fmi, sa bri u punon të e derivo. I familje e këshu, sigurisht e mi kulturë italiane. Ajo e di në Shqipëri, prej dashurisë, prej burrit, prej martesës që kishë bërë, nuk është erdhi në Shqipëri, sepse e coj qeveria italiane në Shqipëri që të bënd të agenturë. Ishte grua mirë, devoshme, familjare, ishte rritë 7 fëmijë, kishte, nuk kishte aspekte ose iniciativa të kësaj natyre që të natyrës politike, absolutisht jo, për mua. Në dosje përmenden edhe emrat e disa prej dëshmitarve që kanë konfirmuar akuzat ndaj Maria Tucci. Ajo akuzohet se i ka kaluar të dhëna zyrtarve të ambasadës italiane, duke kryer kështu detyrën e agjentes. Nuk qartësohet se cilat janë këto të dhëna, në ndërkohë që vetë Maria ishte thjesht shtëpiake dhe nuk ishte asnjë lloj përgatitje qoftë minimale për të kryer diçka të tillë. Unë kam qenë e vogël, po më kanë marrë dhe mua në gjyq disa gjëra absurde. Biles mund të them këtë, që në momentin mas 6 muajsh që mbahesh në hetuesi, edhe nuk ishe çaj. Lëre që mama ime nuk dinte as shqip, as të shkruante, as të fliste, mund të fliste shumë pak shqip, më shumë. Për të shkruajtur e për të lexuar nuk dinte fare. Edhe pohimet e dëshmitarve në dosje nuk kanë asgjë konkrete, përveç artikulimeve, se Maria kritikonte regjimin e kohës. Nga krau tjetër, sipas dokumentave, ajo ka marrë pako nga familjarët e saj në Itali. Rrobat që përmbanin këto pako dhe për të cilat Maria akuzohet se ka bërë kontraband, ja renditur në dokumenta, ja disa prej tyre. Një kostum grash për banjo, të jashtme, të zeza, të përdorura. Stofi jashtëm gri i errët, i paqepur. Kuvert krevati i jashtëm. Një komplet triko grash, ngjyrë portokalli. Një copë zharse. Një komplet triko grash i përdorur. Një fund stofi terital i përdorur. Një pullover burrash e përdorur. Një çarçaf dhe dy këllofja stëku. Një kostum grash i përdorur. Duke renditur edhe akuzën e kontrabandës, çka sipas autoriteteve konfirmohet prej pakove të marra nga familjarët në Itali, Maria shpallet fajtore për të tre akuzat e ngritura ndaj saj. Gjatë hetimit gjyqësor, rezultoi e provuar fajësie të pandehurës Marie Tucci për tre krime që akuzohet, ato të tradhtisë ndaj Adheut, në formën e kryerjes së detyrave të agjenturës UEI. Për krimin e agitacione propagandës kundër pushtetit popullor dhe po kështu për krimin e kontrabandës. Në përfundim të gjyqit, Maria u dënua me 10 vjet burg, ndërsa Sabriut i hoqë drejtat përdorte tërsisht studion e tij, ku realizonte veprat shumta. Ktu nis një kalvar i dhimbshëm për këtë familje. Madje autoritetet e kohës e detyruan Sabriun edhe të ndahej nga bashortja, nga dashuria e tij e madhe, Maria.
Maria në fundin e vitit 1969 dërgohet në Kuçov, apo si quhej në atë kohë, qyteti Stalin, që prej mesit të viteve 60, atje funksiononte një repart i posaçëm pune të detyruar për gratë. Ato punonin në bujqësi, në vendet ku nuk mund të përdoreshin mjetet e mekanizuara, ose në industrinë e naftës. Në këtë repart, vuanin dënimin e tyre, edhe gratë të dënuara, për krime ordinere. Ajo nga 6 muaj që pati jetësi, pati probleme me zemrën, kështu që punoj shumë pak atje në fushë, e që është në punuar në fushë. Edhe e lam pasaj atje në ambientet e burgut. Paralelisht me dënimin e saj, autoritetet e kohës këshilluan Sabriun të ndahej nga bashkëshortja, për të mos rrezikuar të kishte së bashku me të 7 fëmijët një fat të ngjashëm me të. Ishte një ofertë që skulptori e kishte të pamundur ta refuzonte. Kam qenë aty, madje edhe në gjyqin e asaj, ishte një goditje e papritur, shokuese për atë, si origjinë, si strukturë familjare. Megjithatë ai e përjetoi jashtëzakonisht keq dhe ato domethënë deklamuan në sallën e gjyqit ndarjen. Për arsye politike, për arsye që shpëtonte pjesën e tjetër të mbetur, po që ishin fëmijët e tij. U arrestuan mami, babi ishte mësues. Edhe ato i bën presion, mbledhje mas mbledhje, presione nga më të ndryshme dhe i thanë që në qoftë se ti nuk ndan gruan, do të qëmë një internim bashkë në familjen. Zakonisht, kur një familjar hikë të shtremet, e hajshën gjithë kusurët. Dhe përdo në ka qenë një metod politike, fryka për fëmit, e boni profesorin të kërkojnë ndarje. E detyruan të ndaj, si që ato ndarjet bëshin që me gjoja për hirë të mos kishin pasoja, se internoheshin familjet, përfundonin në baltrave të muzeqes, të ndjekur nga syri vigjilenti operative të sigurimit, rreshtimet e pafund të policëve, brutalizmi i sjelljes së brigadierëve, pa folur për varfërin e për futje në për kasolle që as kafshët nuk mund të rrinin. Unë bajmena atë kursin si qonë të re, në gjuën gjegnishte se si latë robët. Dhe i thante, ishe tronditëse. Të shisë, sa vjen, unë e kuptoj sa e randë ka qenë. Të shi qema, a i ka bë çdo gjë për fëmijë. Çdo gjë. Por pavarësisht se pranoi të ndahej nga bashkëshortja, ndaj Sabriut nuk munguan goditjet. Madje në vitet 70, ju pamundësua e drejta të kishte studion dhe të ekspozonte veprat e tij. Për një njerëz që e donte me shpirt familjen dhe skulpturën, kjo ishte si një vdekje e dytë në pak kohë. Në fillim fare, edhe derisa u bë gjyqi dhe mas u dënua Maria diku ke 10 vjet, mos gaboj, Sabriu e vazhdoi punën. Pastaj ndodhen disa gjëra dhe u desh një kokë turku që u përdor Sabriu. Në mesin e viteve 70, një mbledhje e çuditshme, siç e cilësojnë shumë nga intelektualet e kohës, u zhvillua në kuadër të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve në Durrës. Në qendër të akuzave u vu Sabri Tuçi, i cili sipas një pjese të organizatorëve të kësaj mbledhje kishte nisur për përfitime personale, të realizon të arabeshka, si shniheshin gjersisht në atë kohë. Arabeshkat ishin punimet vogle të realizuara në alqi dhe të lyera me bojrat të ndryshme, të cilat shiteshin në ndorë. Në këtë mbledhje, ju ngritën problemet që kjo artisti madh
merret dhe derdh arapeshka, derdh sa gjëra të tjera, gjoja për të fituar para, që nuk e bën dhe Sabriu një gjithë të tjetë. Këte kanë bërë të tjerë njerës, për ja veshën Sabriu. Dhe, në mbledhje ishin dhe ata që e kanë bërë një gjithë të tjetë dhe nuk folën se të flisin kundër vetes tyre. Gju veshën Sabriut dhe pa asnjë lloj vendimi ekzekutiv ose vendim politik të shkrojtur, ju morë studio dhe ju hoqë drejta e ekspozimit. Ti që të drejten e krimtaris, ti që jetën një artist. E gjëja më shëmtuar, me keqe, me randa, për e ishi burri fort, që ishe teksoj, burri shumë i fort. Jo, ishte problemi i luftës së klasave që bëja atëherë, kjo duhet ishte më thellë se sa që kishim me për vetë me profesorët, të mund duhet ishte më thellë. Ishte kohë atëherë, ishi vitet që patë një si fushat për këto probleme, edhe këti era si duhet lotaria se që më i gatshëm në këto të hujët për të bërë kurban, dhe e bënë, e përjetoj të mërësisht keq, po të mërësisht. Emri Sabri, në fakt, do në të thonë i durushëm. Dhe kjo bë shumë i durushëm, si mund e ky të punon të për të mbajtur fëmit me dalt, ditë edhe na do i gjenë punë. Shkon të njëherë të kënjërë njëherë daltët, që kichin edhe gdhente. E lëndoj shumë. E lëndoj shumë, se nuk është vetëm marja e studios. Është edhe denigrimi si njeri, tash i filluan të ndrojnë rrugë njerëzit, nuk e takonin më me atë entuziazm si dikur. Po, Maria ka bërë 10 vjetë burgë, ditë në ditë, nuk ka bërë asë i falje, Maria. Pra, si mundet një artist me një gjendje të tillë shpirtërore, me një deprimim të tillë humori, të gjente forca dhe të merrej me Mao Zedongun, me Enver Hoxhën, me që impononin e që kërkonin ata? Maria doli nga burgu 10 vjet më pas, në 1979. Edhe pse zyrtarisht ishin darë, ajo dhe Sabriu banuan së bashku me fëmijët në të njëjtën shtëpi. Askush nuk mund të flasë për marrëdhëniet e tyre brenda atyre katër mureve. Por jashtë tyre, ata nuk mund të esnin qoftë edhe një copës rrugë së bashku. Padyshim, burgosja e gjatë e kishte ndryshuar jo pak Marian, e po kështu edhe Sabriun. Mami e tonte në një dhomë, i lërum një dhomë, se ku do rinte. Do rinte rrugë, kishim frikë të dilshim me mamin në Durrës. Ishin frikë se unë për shumë kam letë, marohet gjimnazi, kam letë 6 vjetë pa ku smip të asë njëri në punë, smip të punë njëri. Pavarësisht jetës së vështirë, Sabri Tuçi nuk u shkëput asë njëherë nga pasioni ti për të gdhendur, për t'ju përkushtuar portreteve të shumta. Nga i mësuesit të popullit, Vasil Ziu, tek portretet e partizanve, tek erojnët Vasil Laçi, Mustafa Kaçaçi e shumë të tjerë, deri tek artisti popullit Nikolin Gjoja. Të gjithë u gdhendën përmes duarve të tij të forta. Sipas të dhënave, janë më se 180 veprat e realizuara nga Sabri Tuçi, një pjesë e të cilave sot për fat të keq nuk dihet se ku ndodhen. Në mes vitet 1988-89, Maria tashmë të sëmurë ju dha e drejta për t'u larguar drejt Italisë. Do t'ishte udhimi i fundit, për i të cilit nuk do të kthehej më në Shqipëri. Të dy prindrit e saj kishin mbyllur syt gjatë kohës kur ajo ndodhej në burg. Në Itali e pritën motrat dhe vëllezrit. Pak vjet më pas, me rrëzimin e regjimit komunist, në 1991-shin, i diagnostikuar me një sëmundje të rëndë, Sabriu mundi të u thonte
edhe njëherë drejt Italisë. Ai kërkoi të vizitonte sërish mi Akademinë e Arteve të Bukura në Rom, ku si një djalosh i ri dhe i dashuruar, kishte mbaruar studimet thuajse 50 vjet më parë. Natyrshëm, kërkoi të takonte edhe Marian. Ishte takimi i tyre i fundit. E qumë ka Akademia Arteve, si e manë të men rrugën, e manë të men komplet, si kur nuk ishe larguar ndë njërë nga Italia. Edhe atje, takoj mamin kuptohet, por a i ndeti një muaj në spital, edhe mjekët në thanë që nuk ka shpresë me fjallë. Duke kuptuar gjendjen e tij të rëndë shëndetësore, ai kërkoi të kthehet në Shqipëri, duke lënë pas amanetin që të prehej në qytetin e lindjes, në Kruj. Edhe kur erdhi me një lloj entuziazmi dhe të paktën në një takim që patëm me atë, më tha: "Tani tha unë vdes i qetë, tha që vllai Marijes më kuptoi, tha cilat janë arsyet e ndarjes dhe prishjes tonë." Këtë e ka përdorur profesori. Ka gdhendur të gjithë punët e veta. Është një kompas tip puntografik. Por ditët e fundit të jetës së tij, neve e vizitoshim gati për ditë profesorin e gjithë, dhe 2-3 ditë përpara ai thotë vajzës letës të të më sjellë makinetin që është sipër dollapit. Edhe më thotë: "Kush e ka mbajtur këtë?" I thashëm: "Profesori im Sabri Tuçi, edhe profesori i tij Angel Xhaneti." Urdhë. Më dorëzoi. Ka qenë emocionuese shumë. Pako pas kthimit ka Italia në Shqipëri, në janar të vitit 1992, presidenti kohës miratoi propozimin e intelektualve Dursak, një pjesë e të cilve ishtë në zënës të ti, që Sabri Tuçi të shpallej skulptori merituar. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, nuk mori dot pjesë. Disa javë më herët, kishte mbyllur sytë. Pavarësisht jetës së vështirë, Sabri Tuçi nuk e humbi kur mirësinë. Ai përballoi me kokën lartë goditjet, dhimbjen, të keqen. Gjithçka ja kushtoi artit dhe familjes, ku gdhendi shpirtin dhe zemrën e tij. Për gjumë shqiptare nga Durrësi, Marin Mema.